Hey guys, welcome back to my channel. So today we are going to make a video. Просто kemë bërë një video me bujarin, apo bujari s'ka më pasë, veç ka me, adin ka me shku, ka marrë mas mirë. Edhe pra, sot ka me lu Pokémon GO. Pra, sot ka me lu Pokémon GO. Jo bujarë me të kënekin e ti. Që pra ka të mëndo. Din ka më rëva të të duhe të po vëta. Pra, që të ka me dojt? Po I rafi. Që dhe sëke? Ja, Korea. Këtë fontona ujit Një Pokémon Oh, prit No Jonej One Two Three Në zënë më pra Weedle Let's go.